Tjetër, pa. Pa tjetër nga Prishtina, nuk mund mungon të njëre nga Bana. Po, Gradeci, po, Zelta, përshëndetje. Okej, okay. Kemi tjetër? Pash mesajet tuaja, ishin shumë veta që këshin quar mesaje, shumë veta, 3-4, edhe shumë mirë. Unë i kam shkruar në fetore, në blog, edhe pas pak do t'ja bëjmë mjeshtrit pyetjes. Nuk i di Kosova, Rahovec, okay. Në grupin e qatit ishin diku të 20 veta, 22 ishin sot. Kanë ardhur vetëm 12 si duket po presin orën 7. Arjan, ti nga po flet? Më gjonë mirë apo jo? Po, të dëgjoj shumë mirë. Okay, nga Anglia, kam ardhë më rapsh. Ah, Miki, po shumë mirë, nga Anglia, super. Ti jeton në Angli dhe erdhe për trajnimin e Vasilit edhe i ke prap, po? Great, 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 super. Ja vlejti rruga, besoj. Po, sigurisht, sigurisht. Pse jo, akoma, edhe ndërsa në tek Ermali. Po, me datën 2 e Shermali, 2 dhe 3, po jam shumë Po, shumë shumë aty. dietor. Po, kush është aty? Haruk të që e kam kështu, po. Njoftë të ca njerës të rinjë, njoftë të ca personat mirë. Sigurisht edhe arsye pse hyra këtu gjithashtu ishte që të njoh sa më shumë njerëz edhe me ty sigurisht. Po, ne në base mund bëjmë një bashkëpunim bashkë, nuk arritëm do që të flasim atje. Se Për pjesën e biznes, neve javës tjetër, jo këtë javë, javës tjetër do kemi Janajdin, a i do merret me, do flasim për pjesën e marketingut, më vonë do të bëj atë lançimin për pjesën e biznes. Nuk e di, sa veta kemi këtu që janë në pozicion që janë CEO, ose që janë drejtues biznesi. Mund të shkruani, ose mund të, po, zakonisht funksionon me të shkruar, sepse vetëm zhurmë, mjeshtri është gati, është duke u bërë gati, po shkruan mesazh. Edhe pse jo, një ndër gjërat të rëndësishme, atëherë Bojkeni është drejtues biznesi. Super. Bojken nga po fleti, nga je. Në gjuhën teknike këto janë edhe kështu network event. Edhe un kam bërë këtë tek edhe në WhatsApp kam vënë direkt e linkun, do vinë edhe gjatë kohës që ne do flasim. Edhe te kjo pjesë un jam ma ke bër mute. Okej, okay, jam tere iPhone. Ke disa iPhone këtu. Tek to network event ne vetë kemi mundësi që mund të krijojmë njofje dhe mbase pse bashkëpunim. Më ke bër mute 15. Po. Më dëgjon? Po, të dëgjoj, të dëgjoj. Un flas nga Durrësi. Aha. Edhe jam një ndjekësi plagët i vllajt tënd i Ermalit, e kupton? Kam Ah. bërë edhe trajnime me atë. Super. A do vishte të shtunën, të shtunë të diel? Ku bë që bën Prishtinë apo mos gabofsh apo jo? Tani e kanë të qendra kristal, datën 2 dhe 3 dhjetor. Tashis nuk më kanë thënë faktikisht se kam bërë atë rruga drejt suksesit, atje isha. Ah, edhe ti si Ariani, super. Po, nuk më kanë shkruar, domethënë vajzat. Do t'i shkruaj edhe si herë. Po ti do të jesh, Klasa dhe. kështu, ti do të jesh ndjekës i Ermalit dhe ai ka postuar gjithandaj. Përgjithsesi ke kohë. Nuk Ajo e kam rradh se kam Ermalit bën. ka bërë shumë ndryshe, ka bërë komplet ndryshe. Plako, unë nuk di çfarë të them, po përveç pjesës vetbesimit, që ajo duhet të jetë kryesorja në biznes. Unë që kur bëra atë programin për herë të fundit, unë kam pas sukses, më thënë drejtët. Ndoshta nga vetbesimi apo nga lëvizjet, nga gurët që kam lëvizë, të kupton, por Po ja, na ditë tregon më kënë. tepër, çfarë suksesi ke pas më tepër? Unë po bëj një biznes tash që s'e di nga doli, super biznes. Kam marr një hotel gigant, e kupton, për momentin, për shkakun. Përveç biznesit aktual që kam, e kupton. Edhe personalisht për mua është goxha rritje. Yes, super, super. Mirë, meqense sot kemi mjeshtrin, edhe sot do flasim për drejtusit, si puna e Arianit, nuk i ti, kemi tjetër drejtus, Liri nga Londra. Hajde Liri, përshëndetje. Bëja në mute. Pa Hajde tjetër. Liri, ne kemi drejtus.
Hey, mirë se erdhe, brother. Si e? Çka? Ore, na kam myt Londra, nuk e di ka qfan sa pas ka sheki nga Londra. Keni. Bravo, bravo. Pas nesër. Po, do vishë, eh? Pa, A, i madhi, i madhi, gigandi, fenomen. A, nuk e di, a ju ka rastisur që të bënin dhe një meditim, apo që ju, lidh, që ju ka lidhë me meditimin, ti, që mund vetëm keni pasër diku si term që është meditimi, ose mund keni qënë në një trajni meditimi, a nuk e di. vetëm kur isha me Shekin dhe Mermali trop atje në Valbon. Ah, në Valbon, po. Atë ora shogun edhe Qa stu përjetove, si pare. shkoj, qa përjetove? Relax. Shumë shumë bukur, kënaqim, kënaqim. Meditimi ka një gjë që, meditimi ka një gjë që i kanë sensi kohës, dhe më zënë, unë që unë bëra meditim, Kënaqësi shpirtërore, këtë që është super. po, dhe Është më super. zënë, ti kalon në një gjendje mendore, shkëputesh nga këto hallet e problemeve të përditshme edhe neve kemi bërë diku të 40-50 minuta, 50 minuta meditim, edhe kur tha Sheki, tha mjeshtri, tha sa minuta mendoni që kemi bërë meditim? E thash nga 5 minuta, 4 minuta kështu. Kur tha ai 40 minuta, çfarë thon plak me gjithë. Edhe Se ikën ndjet kohë, parë që ikën si dita. ata ditët atë që ishim atje në trapo ikën fantastik fare. Kaca, do me thënë, gjëra shkencore, kaca gjëra që lidhen me shkencën edhe me pjesën e mos mendimit, që neve ngarkojmë veten artificialisht. Si që thate Bojkeni, që ka bërë atë trajnimin me vllajën tim, edhe gjithë çështja është kjo, pjesa e vetbesimit, ose Ozvelta për shembull, e kemi nga OTP Bank, përshëndetje Ozvelta. Gjithçka është pjesa e mindsetit. Kur ti ke atë mindsetin e duhur dhe ke atë mendim për sukses, gjitha rregullohen, rrethana rregullohen. Kurse kur ti je më dyshje, do të thënë ke problemin tek vetja. Nuk e di, kemi një tjetër, Irena, dëshiron tu as diçka? No, not yet. Okay. Nuk e di. Përshëndetje, Hey. përshëndetje, përshëndetje Ermir, më hap kamerën, Ermir. Yes, mjeshtër, undoja që të bëja një kështu pyetje përpara, por yes. Atëherë Përshëndet Shek. mund kemi një Po, dorë ha. dhikje për Shekin. Yes. Ja, po Mirëserde, boj unë i dorë mirëserde. përpikje për juve. Mirëserde, mirëserde. Alëte, mishë të gjeta. Okay, mirë, atë Jeni, ndojmë. uroj që gjenë gjenë Është shumë knejsi që të mirë. gjetëm edhe shumë knejsi që arritej që të gjesh kohën edhe që të nga bashkohës edhe që të nga vishtek ky takimi jonë. Edhe shumë knejsi. Këtu kemi nga Londra, kemi nga Durrësi, apo Gradeci, nuk e di, kemi nga Austria, ishim nga Austria, kemi nga Kosova, do me thënë kemi disa grupe, disa persona. Mirë, mjeshtër, pyetja parë që unë kam për ty është që si filloi kjo puna e meditimit edhe si filloi kjo pjesa e godit edhe ndryshimi që ti ndodhi tek ty. E fillimisht falënderit për ftesën dhe për këtë mundësi që në këtë lloj formati të shtojmë vlerë tek të gjithë ata që të cilët duan të shtojmë vlerë vetes dhe ta transformojnë veten në versione të tjera, natyrisht në versione më të mira. Dhe ti jërë mirë të përgëzoj për energjin, entuziasmin dhe këtë për kushtimin e vazhdueshëm që kesh që ke për të krijuar rrethana më të përshtatshme në nivel të njohurive të reja, në nivel të formatimit ndryshe, si dhe konsolidimit për të pasur më tepër sukses në jetë. Nga ana ime të përgëzoj për këtë. Si Faleminderit. dhe po ashtu të gjithë të tjerët që kanë ndarë kohë nga jeta e tyre të jenë pjesë e këtij
e kësaj ngjarje e këtij takimi, ju përgëzoj për këtë dhe uroj që të ke mundësinë që të ju transmetoj disa informacione natyrisht të cilat do shërben pastaj në rrugtimin e juaj të mëtej për të shtuar vetes vlerë dhe për të konvertuar në një format më ndryshe dhe më të bukur. Po, ashtu si që kemi bërë dhe një... Uroj që dëgjohem, sepse... Nuk e di zëri si gjen, vjen mirë zëri im atje tek juve, Ermir? Vjen shumë mirë, juve mund të shkruani tek chati, po vjen shumë mirë dhe figura vjen shumë okay, do të thënë ndriçimin e vjen. Shumë mirë. Perfekt. Sepse te videoja jote ka pas kohë më humbet imazhi, kështu që po ngrihet imazhi dhe kam përshtypje se ndoshta informacioni nuk transmetohet rrjedhshëm dhe kuptueshëm, por nëse është në rregull atëherë it's okay. Po, jo shumë në rregull. Je shumë okay. Okay, shumë falendet. Ja, kësi. Ashtu si që... Një rikëtër pjeqës që më bënë, Ermila... Pra, si që... Do vetën... Më thuaj. E përmëndë edhe më përpara. Nuk për të gjava, mirë. Njohje e është fillim. Do zjasi besoj, më këti formatin varet nga pyetit që tëftuari do bëjnë, por kjo është vetë fillimi sa për të të njohur dhe pasaj kush dëshiron që të jasi më tepër me shekin apo më tepër më thell, a i pasaj do ne vekimi e të grupin e qatit që do kërkoj më tepër informacione dhe neve pasaj do t'i lëm një takim drejt për së drejtë me ju. Pyetja parë që unë kam është si filloj, mjeshtër, si filloj? Nuk e di. Nuk e di si filloj. Sepse shikoj, transformimi shpirtëror nuk ka as fillim, as mbarim. Dhe po të caktoj një kohënisje apo kohëfillim nga kjo ditë apo nga ky moment filloj, atëherë kam përshtypje se nuk ja kam qelluar. Ajo fillon në mënyrë subtile para se ti ta kuptosh se diçka ka filluar më parë. Dhe kjo ka qenë në fakt një inspirim që unë të merem me vetën time në kuadrë të vetë eksplorimi që nga fëmiria, kam dashtur gjithmonë natyrën, kam besuar se gjithka që e kap siri njeriut ka shpirt në vete, ka diçka që sit nuk mund të shikojnë, veshët nuk mund të dëgjojnë, e kam dashtur në malin, kam qëndruar shumë kohë kur isha i vogël në malë, po inspirohesha nga të shkëmbiten dhe i lumi të fshati që rrithte shikoja dhe ndjeja një lloj to që lëvizja, pse lëviz lumi dhe ku shkon ki lumi, çfarë ndodh kur ki lumi derdhet në oqean, a vazhdon të ngjerë lum apo pse nuk vjen oqeani nga lumi, po lumi shkon nga oqeani. Disa gjëra specifike, mandej me kafshët, habitësha me aftësi që ka çdo kafsh në formatin e saj, si i vogël, për pse nuk fluturon lopa, po fluturon shqiponja, ose pse nuk ka mundësi peshku të ecë, po dhe shumë gjëra të këtilla që tek veshi disave nga fshati aty mendoni se diçka nuk ka në rregull me këtë gjaloshin, dhe preferoja shumë që të ri vetëm. Preferoja shumë që të ri vetëm, të shtëpisë në njerë më thoni ti dhe bësh në një magjistar, apo dhe bësh hoq, lezimin e kam pasur shumë e kam preferuar. Edhe pasaj më vonë, kur fillova të mësoj meditimin në nivel profesional me Hiro Moshizukin nga Japonia, një samuraj, i mësonte edhe artet marciale, por edhe meditimin, atëherë kuptova se unë kam filluar me meditimin pa e ditur se ajo është meditim, sepse ulesh aty ku në një shkëmb në mal, sepse vi nga një fshat që është rrëz malit, edhe e ndëgjoja erën si frini, ndëgjoja ato shushurimat e gjerve të drujve, zukatjen e bletëve, atë zhurmën e lumit që rrita ati që bonin valet, dhe e gjitha kjo ish një simfoni që në fakt, duku lidur ti me këtë simfoni, vetë valet e trurit shkojnë në nivele më të ulta, shkerca e quar në alfa, dhe ti je në tek porta e meditimit. Në fakt është një format meditimi, dhe unë kam medituar dhe nuk e kam ditur se është meditim.
Dhe kjo pastaj natyrisht reflektoi edhe në shkollë. Në shkollë kam qenë nxënësi peshëve ashtu. Kjo ishte nota më e madhe në ish Jugosllavinë. Dhe edhe sporti inspirimi për të rrezikuar, për të u marrë me artet marciale, për të shkuar në përgara, gjëra të cilat nuk e kuptoja. Unë doja të shkoja, por nuk e sinoja të jemi pari ose të krahasohem me tjerët. Doja vetëm që të shërbehem nga vetja, të shikoj çfarë mundi unë të ofroj, çfarë ka në këtë sistem, sa i aftë është të bëj gjëra nuk e di besoj se kjo do të them, po, këtë datë ose këtë ditë kam filluar që të merrem me këtë. Po për mua është një dëshmi se është pasioni im dhe tani kjo që bëj është një përbushje plot dhe për atë e them me plot krenari se jam një person i cili e jeton jetën e ëndrave të tij dhe jam një dëshmi se njeriu nëse ëndron diçka, atëherë mund edhe ta jetojë. Sepse gjithçka që mendja e njeriu mund ta imagjinojë është edhe realizueshme. Kështu që janë koncepte për dikë të shkruara, të lexuara, ndërsa unë kam jetuar në realitet. E jetoj në realitet në fakt tani. Pra, jeton jetën e ëndrave. Wow. Ka jetën e parë, Ermir. Sa e vështirë kjo. Sa e vështirë kjo për kohët e sotshme të jetosh jetën e ëndrave. Definitivisht. Qiko, Shiki, unë e di që ti bën seansa meditimi, punon edhe ke atë mrekullin të dhe tre ditë heshti, që mund ka bërë shumë përshtypje, unë akoma e kam ëndër që ta bëj atë, edhe nuk e di që si mund të ri për shembull një ditë mund të ri pa telefon, unë pa telefon jam i vdekur. Do të realizosh, sa po thash, ëndra mund të realizosh. Unë një orë rri për telefon që s'kam bateri dhe filloj dhe nuk jam vetë vetja, jam kështu mikë më dritë në duar, edhe nuk e ti si të arri, edhe vetëm ki kuriositeti që 33 ditë, unë të shanë doja të dija, pse janë njerëzit një njohës për shërbimin tënë? Qfar ka aty, diçka që neve se kemi bërë akoma dhe se kuptojmë akoma? E ke fjallën për tek 3 ditë heshtje, Ermir? Po, për 3 ditë heshtje. Po, aty ne e kuptojmë se ajo që deri në atë moment e kemi quajtur heshtje apo qetësi është një boshllok ku nuk ka asgjë, nuk ndodh asgjë, aty thjesht një hapësirë boshe. Gjatë tre ditë heshtje ne e kuptojmë se ajo që ne e quajmë heshtje dhe qetësi është e mbushur me plot informacione dhe në fakt është mundësia për të prekur dhe për të komunikuar me hinore në brendi të vetës tonë. Për të shijuar një dimension tjetër dhe për të kuptuar se ne jemi pika apo vendi ku takohet e njohura dhe e panjohura, e dukshmja dhe e padukshmja, e përkohshmja dhe e përhershmja, zhurma dhe qetësia. Të gjitha ato takohen në qenjen tonë dhe ti në heshtje do fillosh të kuptosh se në fazat e thella të qetësisë aty nuk ka frikë, ti ndjen një guxim të papar. Aty ndjen një relaksim të thellë, por nuk futesh në gjumë, ndjen një kurajo se gjithçka është e mundshme, nuk të brengos ai formati të menduarit se jeta është ciklet e vështirë, si do t'ja dal nesër, thjesht krijohet një harmoni edhe të duket se gjithçka është në vendin e vetë, ti je në vendin e dur, ke lindur në kohën e dur, nuk je i tepërt në këtë planet, je i veçantë, nuk je rastësishëm këtu, je i lidhur me të gjithë të tjerët, ndarja nuk ekziston, ke një sistem të përkryer dhe në të njëjtën kohë ke mundësi për ta njohur këtë sistemin dhe po ashtu ke mekanizma të ndryshme për ta mirëmbajtur këtë sistemin që ka krijuar Zoti. Që ti të marrësh më të mirën e mundshme, që mund të shërbehesh nga vetvetja. Dhe unë e quaj, kur ti mësohesh të shërbehesh nga vetja për veten dhe nga jeta për jetën, atëherë ti kupton se ti je në fakt një shkollë në vete, edhe kupton një fakt shumë të rëndësishëm, dhe kjo është shfaqur si informacion, dhe kam dëgjuar pastaj edhe nga miq,
se dia e vërtet, dia e dorës parë, nuk vjen nga librat, por librat vin nga dia. Edhe ti në faza të thella të qetësis, ti e kupton se pastaj vin me informacione të reja, mendimet e tua janë më të freskta, ato kallëpet e të menduarit, modelet e të menduarit që i ke pasur vitet të tëra, fillojnë që të lëkunden, ti inspirohesh për të menduar ndryshe, nëse në trupin tënd, në qenjen tënd e ka pasur në mënyrë vazhduesh me frikëra të ndryshme, ato fillojnë të reduktohen, thjesht ndjen një lloj freskie në të qenurit dhe raporti jot me jetën fillon të ndryshojë, ti ke më shumë vitalitet, më shumë energji për të jetuar, dëshiron që të ndërmarrësh më tepër, rritet shkalla e të qenurit kreativ. A mund na tregosh një rast për shembull me një lider biznesi, sepse ne dimë që drejtuesat e biznesit janë njerëz shumë të stresuar, janë njerëz që janë gjatë gjithë kohës janë gjithmonë me të papritura. Si ndikon meditimi, ja, për shumë e lisi po qesh, si ndikon meditimi që këta lloj personash të cilët janë në këtë lloj pozite, që ti ata bëjnë çmosjet, ti bëjnë si mas planit gjërat, janë të strukturuara gjërë, për ndodhit, edhe ty të deli jashtë kontrollit gjëja, si ndikon meditimi të këta lloj personash që ti bëj më të mirë ose ti menaxhoj më mirë situatën? Çka, gjithmonë jo, pjetja shumë e gjerë është Ermir, edhe ka disa pjetje, nuk ishte një pjetje, po ishin disa të kombinuara, një pak o pjetjesh. Po mirë. Ne këto janë të stresuar si ndikon meditimi, çfarë ilaçi jep ti këtyre që janë të stresuar nga që nuk kanë jetën në kontroll. Po, kur themi nuk kanë jetën në kontroll, atëherë ne mendojmë se ne dhe jeta jemi të ndarë. Unë jam këtu, jeta është diku tjetër dhe dua ta kem në kontroll. Kur themi nuk e kanë ose nuk e kam jetën në kontroll, do të thotë ti nuk e ke veten në kontroll. Se ti dhe jeta nuk jeni të ndarë. Shiko, më falj, se unë jam plotësisht dakord me ty, po tash ti bën një marrëdhënie biznesi me atë. Ai thot po, në rregull, firmos. Të nesër e thot, jo, shnesër, tash ku se ka fajin tu? Unë se kam kontrola, ai po si dhe të kejsh me mu. Pra, rrethana. Nëse më pijet mu si spiritualist, të këneve në spiritualitet, në shkencën spirituale, nuk ekziston as faj, as mëkati. Kështu që ajo që ekziston është aftësia për të menaxhuar situatën që ndodh jashtë. Sigurt jam se e ke dëgjuar se për të ruajtur harmoninë në jetë duhet të besojmë në një diçka që thotë se nuk është e rëndësishme se çfarë ndodh në jetën tonë, sepse këtë nuk e kemi në dorë, por ne mund ta kemi në dorë dhe kjo është shumë e rëndësishme se si reagojmë ne ndaj asaj që ndodh. Dhe kjo nuk vlen vetëm në përditshmëri, nuk vlen vetëm në familje, shkollë, shoqëri, por kjo vlen edhe për biznesin. Dhe nëse një biznes është aq dinamik ose kalon në aq faza sa që ti vazhdimisht qëndron i shqetësuar, unë kam kërkuar nga disa njerëz ose të reduktoj biznesin ose ta lënë bëj diçka tjetër. Sepse nuk të duhet ai biznes nëse ti do ta paguash me shëndet në fund. Po shumë i shtrenjtë. Që të thotë, pavarësisht çfarë biznesi ke, ti gjithmonë duhet të punosh me veten tënde. Sepse nëse biznesi do filloj të rritet, natyrisht se do rriten edhe sfidat, dhe uroj që biznesi se cili që dëgjon këtu, nëse ka, nëse s'ka, uroj që të ketë, të rritet dhe të shkoj në nivele tjera. Me këtë do rriten edhe sfidat. Dhe në fund ti do marrësh aq sa i ke dhënë vetës. Që do thotë, nëse ti i ke dhënë vetës një pritim të brendshëm, një fturë, ke punuar me vete në nivel të qartësisë, në nivel të qëndrueshmërisë, në nivel të qetësisë shpirtërore, ti gjithmonë do jesh më kompatibël të ballafaqohesh me të gjitha llojet e sfidave që do t'i japë biznesi. Dhe nëse këtë nuk do ta kesh, atëherë herët ose vonë do ngatrohesh me sfidat që janë gjithmonë pjesë përbërëse të çdo lloj biznesi, edhe atëherë natyrisht
do rrezikohesh edhe nga disfata ose nga dorëheqja ose nga dështimi. Shiko, Ermir, biznes do të thotë të bësh një biznes të mirë, do të thotë të kesh një ndikim të mirë tek vetja, tek produkti, tek klientët e kështu me radhë. Biznes ose leadership po t'i fusëm këta në një fush, në një të themi në një kuti. Gjithmonë ka të bëjë me aftësinë e ndikimit. Dhe për të qenë një biznesmen i mirë, pavarësisht tani mos futemi në detajet e një biznesi, në profilin e një industrie, themi biznes në nivel global, ti duhet të mësosh të ndikosh. Definitivisht. Dhe kjo do të duhet në biznes. E tani lindën pyetja çfarë ndikimi? Prioritar është ndikimi ndaj vetes, tek vetja. Nëse ti nuk do mësosh të ndikosh të menaxhosh vetën, herët ose vonë, të fillosh të humbësh të ashtu quajtur ndikim edhe tek punonjësit e tu, tek klientët, tek konkurenca në shoqërinë në përgjithësi. Kështu që të jesh një biznesmen i suksesshëm, do të thotë edhe të jesh një ndikues i suksesshëm. Tani, çfarë ka të bëjë kjo me veten tonë, kur themi ndikues? Po, të ndikoj tek vetja që ta ruaj qetësinë, që të kem një qartësi të konsoliduar, që mos ngatrohem me gjërat, nëse dua më shumë, natyrisht tash pak më parë dëritën edhe sfidat, dhe që mos krijohen turbulenca, unë duhet brendësinë time, pra mendjen, trupin, shpirtin, i mbaj në harmoni, pra mendjen duke ushqyer me ide të reja, duke mësuar në mënyrë të vazhdueshme, shpirti duke i ofruar qetësi, paqe, lumturi, dhe natyrisht trupit duke i ofruar ushqimin e duhur dhe lëvizjen e duhur. Dhe nëse këta tre komponente ne nuk do t'i mirëmbanim në raport me arritjet tona apo synimin për arritje në biznes, atëherë dikur në një moment të caktuar të krijohet një disbalans ose një disharmoni, edhe ne ose mund të dështojmë në nivel të biznesit, ose mund të dështojmë edhe në nivele tjera të shëndetit, të organizimit, të menaxhimit të gjërave, dhe ndoshta do detyrohemi edhe që të tërhiqemi nga biznesi. Pra, duhet që të kuptojmë pozicionin e punës ku jemi, që se jemi në biznes, pra jemi tek biznesi i ndikimit. Pra unë ndikoj tek të tjerët edhe ndikoj tek vetja, pra pashiruaj qetësinë dhe pasaj tek të tjerët. Fermir, aty ka edhe diçka tjetër. Kur them dikim tek vetja, kemi të bëjmë me qartësinë. Tani çfarë është qartësia? Edhe këtë duhet ta them sepse rezulton nga puna ime që bëj me sipërmarrës e të cilët janë transformuar disa prej tyre edhe në klient. Ka njerëz të cilët janë inspiruar nga dikush, sepse dikush ka bërë lekë dhe ka pas sukses në një industri të caktuar, edhe pa e qartësuar mirë sa e kanë pasionat e apo jo, ja ka nisur me atë lloj biznesi, janë futur në atë biznes vetëm për të bërë lekë, por nuk e duan, nuk e kanë pasion. Dhe nëse ti me një biznes të cilin nuk e do, atë një moment të caktuar ti do harxohesh. Dhe nëse do punosh me veten tënde, këtë e them në mënyrë eksplicite, një njëri që është i konsoliduar mirë, ai nuk do merret me diçka së paku në nivel afatgjat nëse nuk e dashuron, nëse nuk e don. Nuk do bëj diçka vetëm për hir të lekëve, por ai do bëj diçka sepse ndihet mirë e para e dita, sepse në përmjet saj ua bën njerëzve jetën më të letë, sepse në përmjet asaj që bën dhe shërbimeve që ofron, e ndikon të shoqëria që të shtoj vlerë në nivel kolektiv dhe shumë gjëra të tjera. Kështu që një njëri që punon me vetën, ai ka guxim të thotë stop diçkaje që e bën vetëm për lekë, por do formatohet ndryshe dhe do transformohet vazhdimisht në mënyrën se si mendon dhe në mënyrën se si e bën biznesin. Uroj që të dëgjohem, sepse Ermir ti nuk dëgjohesh ko pas kohë dhe humbet imazhin në nuk e di. Është çik problemi i internetit, pastaj nuk ka transmetimi nga ana im tekesa. Nuk e di, un tek ty shoh që nganjëherë të ngec figura, po edhe dëgjohesh me shkëputje, Ermir.
A, nuk e di Ashtu, a? e ka nga ne të Atëherë dy. kemi lidhjen jo. Opa, i ku fare sheki? Atëherë e pas ka pas problemi sheki. Jo, sheki jenë linjë? Po. Nuk e di nëse mund të na ndihmoj dikush. Zëri... Po, ja të futë po në linjë, ja? Jenë në linjë. Zëri im vjen me shkëputje apo zëri shekit vjen me shkëputje? Në që se vjen zëri im shkëputje? Po, jam në linjë. Po, mund të shkruani sheki, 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 po, po, sheki. Zëri shekit, her pas herë të dyre. Si duket... Zëri jam vjen me shkëputje. Po, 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 po. Yes, zëri mjeshtë. Mirë, a sheki më thej që merresh edhe me sipërmarrës. Si punon me sipërmarrësit? Si ndikon tek përmirësimi i jetës së tij? E mirë, më thua edhe njerë se nuk të të gjova mirë. Yes. Po, Mihane, më thuajt, ka ngrit Mihane a dorë, nuk e ti... Më dhe gjonë në shegi? Po, unë të të gjoj, tani kam përshtypje se zëri të vjen pak më mirë. Ok, perfekt. Atere, më thej që merresh me si përmarës, apo ja? Po, ko pas koa. Do me thonë, nuk është një target i definuar vetëm, kështu që unë nuk kam një grup të targetuar, të unë të targetuar janë të gjitha ta të cilët kanë nevojë ta bëjnë jetën më lehtë, kanë nevojë të shtojnë vetes vlerë, edhe të qëndrojnë me dikën në tokë duke e konsoliduar veten në formatin e tre këndshit me një trup shpirt për të qenë sa më të përgatitur për sfida që ofron jeta. Edhe biznesi, edhe gjërat të cilët janë pjesë përbërëse në përgjithshmërinë tonë. Cili ka qenë kontributi jot më i madh që ti i ke dhënë njerëzve? Cili ka qenë ai kontributi jot më i madh? Ai ndryshimi që ti i ke pësuar më shumë. Shiko, Fermir, është i disa llojshëm kontributi, por kur më pihet kështu atëherë të mësuarit e meditimit, pra përkushtimi im që njerëzve t'ua mësoj meditimin, duke besuar në atë se meditimi është një dhuratë hinore dhe jetë ndryshues, jetë transformues, kjo është dhurata më e madhe që unë e bëj për njerëzit, edhe këtë vendim e kam sjellur para disa viteve, konkretisht që në vitin 2016 vendosa ku shkova për herë të parë në Indi, që të marrë edhe mësimet e fundit, do më thamë pas 25 viteve trajnime tjera të meditimit, do marrë edhe nga shkolla më e fuqishme në planet, pra Osho Qenda ndërkombëtare për meditim dhe transformim, edhe mësimet profesionale, edhe pastaj unë do t'i dedikohem vetëm meditimit. Dhe unë mendoj kontributi im më i madh dhe i cili më bën të ndihem shumë krenar është vendimarrja që kam sjell para disa viteve, më konkretisht para 5 viteve, që unë të tërhiqem nga bizneset, kam pasur 3 biznese në Zvicër, të tërhiqem, të mbyllim, të shes, di kam shitur, njëri vazhdon, që është online, edhe tër jetën time të ja dedikoj shkencës së meditimit dhe transformimit. Pra, unë në Shqiptari, tona, Maqedoni, Kosovë dhe Shqipëri, ofroj seancat të meditimit, mësime të meditimit, po ndikoj në zgjerimin e vetëdijes spirituale, që t'i japëm rëndësi i shpirtit, t'i japëm rëndësi i asaj e cila nuk shihet dhe nuk dëgjohet me sy, dhe se cili të ketë një mekanizëm në dorë që të shpëtoj nga këta rreziqet e kohës moderne si që janë shpërqendrimi, depresioni, burnout, ankthet. Pra, ky është kontributi im më i madh. Mos flas për gjëra trajnime që të papirshëm, libra që kam shkruar, që vazhdoj. I jap shumë kuptim. Prezencës time në këtë planet është që të jem një shembull, shembull i së mirës dhe duke kontribuar që njerëzit e tjerë të kuptojnë një gjë se
se cili prej neve ka një mentor të brendshëm dhe krahas kësaj ka një mundësi për të lidhur me këtë mentorin e brendshëm dhe pastaj të menaxhoj jetën respektivisht veten, tash nuk jemi të ndarë në mënyrën më të bukur të mundshme. Dhe ky përkushtim, pra ky dedikim unë jam betuar se do ta bëj deri në frymëzierjen e fundit. Pra unë nuk punoj, nuk bëj biznese, nuk merrem asgjë tjetër përveç se me meditim, seminare të ndryshme, konsulenca, takime, ja këtë që bëj, unë jam ullur tu para juve me një qëllim të caktuar, që të shtoj vlerë, që të ndihem mirë dhe duke u ndjej vetë mirë, të ndihen edhe ju mirë dhe të përcjelli një mesazh që do t'ju hinë juve në punë. Pra kjo është ajo që është edhe për të cilën mua më komplimentoj, më japën lëvdata, pra kjo është ai diskursi im që do ngeli pandryshueshëm deri në fund të jetës. Fantastike. Dikur më patë thënë që ke shpëtuar dikë nga vetvrasja. Ka qenë... Po, jam bërë 4 raste deri tani. 4 raste, wow. Po, na tregon më tepër si funksionoi kjo, se kjo është tamam një gjë që mund ta prekim, mund ta shohim, mund ta kuptojmë. Po, është, shiko, unë në detaje profesionale se si e kam trajtuar personi nuk mund të futem për çështje konfidenciale, por mund ta jap disa gjëra se çfarë ndodh me këta dhe si arrihet deri tek një vendimarrje kaq e keqe, domethënë njëra nga më të qija që të vrasësh veten tënde. Shiko, në dinamikën e jetës ne harrojmë një gjë, harrojmë se veçja jonë është shumë e rëndësishme dhe veçja jonë duhet të jetë gjithmonë epicentra. Respektivisht, kur them kështu, mendoj për imazhin që kemi krijuar për veten ose na kanë krijuar të tjerët sepse na kanë thonë ti je kjo apo je ajo, dhe mirëmbajtja e raportit që kemi ne me veten tonë. Pra, unë e quaj po ashtu meditimin aftësia apo arti për të bërë mik me veten. Po, në rastin konkret. Mik me veten. Duam të kenë miq jashtë, kam mik kët, kam mik shetin, kam mik Ermirin, kam mik atë. Po, në raste konkrete, këta njerës diskonekten, shkëputen atë shumë nga vetja, sa që fillojnë në një moment të caktuar, ta shikojnë si armik dhe jo si mik më. Dhe ata kur bëjnë vetë vrasje, ata nuk e vrasën vetën, po e vrasën armikun, që në këtë rasë është vetja tyre. Të më thonë, humbet sensi për veten edhe atë shumë të kap një inat për veten, një ureqe, sa që ti dëshiron të largosh veten, sepse nuk e duron më. Mm-hmm. Nuk e po, duron në... veten në shtëpin tonë, në trupin tonë, në lukurën në tonë. Duke ruajtur totalisht konfidencialitetin, a më të kështë që parë ndodhi, dhe më thonë, si ndodhi, po, pse kishte një problem po, me familjen, me... Të shumë. Dhe çfarë problemi numër 1? Fillon gjithmonë me frikën. Frika. Frika se çfarë do ndodh me familjen, çfarë do ndodh me punën tim, çfarë do ndodh me biznesin tim, çfarë do ndodh me shëndetin tim, frika nga këta smundjet e ndryshme që flasëm në kohën e fundit, kardiovaskulare, kanceri, diabeti, ose humbja ndonjë antari të dashur të familjes, dhe pastaj mund të krijohet një spirale e kësaj frikës dhe ajo të multiplikohet deri në atë nivel sa që ti të humbasësh raportin me veten. Edhe në këtë rast intervenimi i parë është gjithmonë është një bisedë profesionale ku këtij njeriu i bëhet me vetëdije se nuk ka dhe për këtë ekziston një pjesor i dedikuar pikërisht këtyre njerëzve se nuk ka asgjë në jetë që është e përhershme, gjithçka është kalimtare dhe kjo situatë është poshtë kalimtare. Dhe pastaj kalohet në një trajtim të drejtpërdrejt aktiv, një shpërthim i brendshëm dhe si terapiste e çon klientin deri në atë nivel që ai të shpërthej, se zakonisht këta njerëz nuk shpërthejnë, po mbushen, fryen nga brenda, edhe ai tensioni ndodh në brendi dhe të rregullon tërë sistemin, që ata të shpërthejnë edhe të çlirohet deri në një nivel të caktuar ki sistemi i brendshëm. Dhe natyrisht, mandej fillojnë në seancat njëra pas
tjetër. Por kjo fillimisht është ai hapi i parë se si mund të trajtohen këta njerëz. Natyrisht varet nga situata në situatë, personi në person, sepse nuk janë të gjithë të njëjtë. Mirë po, një njeri, jatë me që e përmendëm këtë çështjen e vetvrasjes edhe depresionit ose ankthit, një njeri, Ermir, që e ka bërë 3 ditë heshtje, po e them publikisht, e thash edhe në intervistë sot, një njeri që ka bërë 3 ditë heshtje si duhet, ai njeri është definitivisht i mbrojtur nga çdo lloj forme e vetvrasjes, atë mund ta vrasë dikush tjetër, po ai vetë nuk e vret, këtë jam i sigurt, është i mbrojtur nga depresioni dhe nga ankthi. Kështu që një herë kur do prekësh qendrën tënde, atë dimensionin e thellë të qetësisë, do prishet çdo tendencë në vazhdim që ti t'i bësh dëm vetës. Kështu që nëpërmjet meditimit ti bësh mik me veten dhe jo armik, se miku nuk vritet, armiku po. Sipas kur mund ta provojmë këtë 3 ditë heshtje? Po. Tani të radhës do ta kemi në mars vitin që vjen, sa për patëm një para një jave, dhe ishte një grup prej, një grup shumë i madh, 23 pjesëmarrës në Rugov, edhe trajnimi rezultoi shumë i suksesshëm. Ka përshtypje se çdo trajnim tani, çdo grup merr më tepër, sepse natyrisht edhe ne bëhemi më të fuqishëm, eksperienca gjithmonë e bën të veten, rritet energjia, edhe nga kjo energji transformuese pjesëmarrësit marrën më shumë. Unë vetë jam i befasuar se çfarë impakti të fuqishëm ka 3 ditë heshtje, edhe vitin arshëm të kemi 4 deri 5 trajnime 3 ditë heshtje, dhe këti trajnim të shkoj në një format terapik si kur më parë, dhe për mua është një nga rritjet më të mëdhaja në nivel personal, që kam konceptuar një format të tillë të trajnimit, nuk ka pasur asnjëherë në trevat tona, por edhe më gjërë, madje do kisha pasur të drejtë, po të kisha dashur edhe ta patentoj, themi të patentoj, ta mbroj si trajnim. Por unë nuk mund të kopjohem, edhe kështu që uroj që edhe dikush tjetër të bëj gjëra që janë edhe më të mira se kjo, por këtë që bëj unë është e pa kopjueshme. Kështu që nuk e licencoj. Demi licencim ose patentim. Mirë, po. Na pëlqen ky vetbesimi. Dikush që ka nevojë të marrë shumë për meditimin, si mund të kontaktoj mjeshtër? Nuk të... A i ku mjeshtër. Ja, patëm që problemi të njëri, so. Me shumë ndërpredje. Po pra, në qoftë se dikush do të mësoj më shumë për meditimin? Okej, okay. Tani po, u lidhëm tani prapë. Yes, dikush kishte thënë aty që ka e shumë energji pozitive mjeshtri, thot, sa ashtu, e larkë, sa po në ashtu shkëputje, e vjetë me shkëputje. Në qoftë se dikush do të më tepër të mësoj për meditimin, si mund të të kontaktoj, si mund të të gjej? Po, në rjetët sociale, Ermir, tani unë, ju që jeni këtu, shfrytëzoj mundësin që u tregoj se në datën 9 dhjetor kemi një trajnim të papirshëm, pa një trajnim aktiv shumë i fuqishëm, ku e mëson meditimin, ku merë ligjerata të drejtë për drejtë ambi shkencën e meditimit, ti del si medituos më nga këtë trajnim, që zgjat një ditë, por është edhe trajnim që ka karakter terapik, në përmjet këti trajnimi ti mëson se si të shkëputësh nga e kaluara jote, respektivisht nga ajo që vazhdimisht të lotë, të ngarkon, të vënë në siklet dhe të programon që edhe arna jote tjetë si e kaluara, i kupton disa parametra për të cilët ti pastaj do mund të punosh. Kështu që në dhjetor në Shkup, në një hotel, në hotel Limek, shumë të bukur, të organizuar me një rrethana shumë të përshtatshme, që do rezultoj edhe trajnimi të jetë shumë i fuqishëm.
për herë të parë në Shkup një... Se kishim internetin në vendin e duhur, thash. Se kishim kaun ton të mirë. Laert, mirë se erdhe. Oksana, mirë se erdhe. Juve të dy keni bërë një pyetje mjeshtrit, edhe unë Kasile nuk e bëra në mënyrë që të vini dhe të ja bëjmë, por me sa duket, energjia e lartë. Gjithë, këtu është, por thjesht që nuk e shohim dot. Mirë, ndodhin to. A kjo do të transmetohet edhe një herë në YouTube? Okej, okay, erdhi mjeshtri. Kjo do jetë edhe në YouTube, edhe mund ta shikoni atje të plot. Okej. Okay. Mirë, e lam aty tek data 9 dhjetor të pathyeshëm në Shkup, do të jetë eventi i radhës i mjeshtrit, edhe aty mund të jetë. Te këto evente nuk kam qenë, është shumë fantastike kur shef një grup njerëzish të cilët janë bën, 150 veta bën aty, pak të në Kosovë aq ishte, dhe shef tur njerëzi që përjetojnë diçka të veçantë. Shiko, Ermir, ne mund të tak... Ne të takohemi tani të shtunën, të mendo ndrysho, fitohemi Ermali, ne kemi trajnimin në Crystal Center. Po, po. Edhe për ati kam pregatitur një meditim që nuk e kam bërë më parë akoma, edhe o një meditim mistik, edhe të kemi një ligjerat që të sqaroj se çfarë do të thot ajo un, kur themin e un jam, kush është ajo un, ose kush jam un, kush je ti, në nivel mistik do sqaroj dhe do bëjmë një meditim pikërisht që do korespondoj me këtë që ne vazhdimisht e përmendim un pa e ditur saksisht se kush është. Fjala më e përmendur, më e përdorur, për shumica e njerëzve nuk e din kush është unë. Kështu që ju mirëpres tek mendoj ndrysho këto me Ermalin të shtunën dhe të dielën, 2 dhe 3 dhjetor, por do kemi një trajnim edhe më të fuqishëm, ku po ashtu kam pregatitur një program shumë të fort në Prishtinë. I love my business, dhe në kuadrët asaj të bëjmë një meditim për biznesin dhe për shitjen, më datën 16 dhe 17 dhjetor në Prishtinë. Pra, keni mundësi 3 herë të më takoni dhe të merrni maksimumin. Kështu që me plot dashuri do jap më të mirën e mundshme. Fantastike. A nuk e di juve që s'keni prej akoma biletën, keni kohë që ta prisni. Unë dhe Sheki do jem tek këto 3 eventet, tek 2 eventet, pra tek Mendon dhe Shofito, datën 2 dhe 3. Unë dhe jem të dielën, Sheki do jetë të shtunës, se jemi kështu ekip bashkë. Dhe pa tjetër I love my business. Në Prishtinë është një eksperiencë që kur ti shifë shef një grupë për njerëzish që kanë ardhur për të mësuar, për studiuar, ose për të parë diçka ndryshe dhe për të përjetuar diçka ndryshe, kjo të jep një lloj adrenaline, një lloj energjie, aq të ëmbël, aq të mirë sa ti motivohesh aq shumë edhe ndryshon perspektivën, ndryshon konceptin. Në qoftë të se këtu në Zoom, për shëmbull, dhe është qik problem puna jo vetëm, jo ande jo këti, ku ka ti, ati është komplet tjetër energjie dhe tjetër gjë. Pyetja që kam për Shekin, unë e di që juve doni të rini shumë, po Sheki e ka kohën e limituar, kështu që edhe pak kohë në mbetët, kështu që shumë shpejt, unë desha ta pyet Shekin dhe ti them, shiko, si mund të ndihmoj meditimin e heqjen e frikës dhe të dëgjimit të zërit të brëndshëm? Neve kemi këtë zërin e brëndshëm që besoj për këtë e ka Oksana, dhe si mund të ndihmoj në, sidomos edhe në situata vendimarrëse. Pra, heqja e frikës edhe në situatën vendimarrëse. Duke se janë një 5 pyetje këtu, a më jeshtë? A shiko, a mund të ta shkruaj në grupin e para? Po, plot, Rafali ke pjetje të mirë. Kam nga pjetje. Kam nga pjetje, ka një pjetje të në pjetje. Si the? I kam nga 5 pjetjet. Shiko, sa i përket, po, të paketuara, një pjetje në një paket prej 5. Shiko, mirë. Së pari në duhet të dim se kush e krijon frikën. Ku është burimi? Burimi i frikës është mendja. Ndërsa meditimi është shkëputja nga mendja.
Dhe kur ne në përmjet meditimi aftësohemi që t'i largohemi kontrolit të mendjes, ne automatikisht kemi më pak frikë. Mandaj në meditim në qetësi, qendra e frikës, që është një organ që është në tru, që shkenca e quen amigdala, ajo fillon të zvoglohet. Pra zvoglohet organi, zvoglohet sasia e frikës, nëse do t'a themi në, me fjallorin modest. Dhe me këtë arjet që të qetësohet edhe rëmuja e mendjes. Sa ma e qetë të jetë mendja, po aq më e mundshme do jetë që ta dëgjosh zërin e brendshëm. Për ta dëgjuar zërin e brendshëm, duhet ta qetësosh mendjen. Pa e qetësuar mendjen, ti nuk mund ta dëgjosh zërin e brendshëm. Do ta dëgjosh prap mendjen, se mendja është dinake, edhe thot po kish zëri brendshëm, se mendja e njeriut, mendja e krijon mendimin. Dhe pyetja është mendim. Përgjigja është mendim. Kuptimi është mendim, është produkti i mendjes, edhe mendja të mban në ciklin e saj. Prodhon pyetje, jep përgjigje, nga përgjigja prodhon pyetje të reja, përsëri jep përgjigje dhe nga gjitha kjo krijon një kuptim. Të gjitha janë produkte të mendjes. Dhe pa e qetësuar mendjen, ti nuk do arrish ta dëgjosh zërin e brendshëm. Dhe në vendimarrje do jesh mendor, do të thonë do merresh me mendjen vetëm, edhe nuk do ta dëgjosh zëri i brendshëm ose intuita themi, ajo shqisa shpirtërore, ti nuk do ta lësh të flas sepse o e zhurmshme mendja. Ajo nuk flet kur mendja është e zhurmshme. Nuk mund ti ta përkthesh atë. Ajo nuk të shfaqet me këtë zërin që ne e përdorim në komunikim, si që jam unë duke e përdorur me juve ose ti me neve, por shfaqet në fond të imazheve, ndjesisë, shenjave, por kush është që mendja të jetë e qetë. Dhe gjithmonë kërkohet që në vendimarje të jesh i qetë, pavarësisht se për çfarë bëhet fjalë, vendimarje të mëdha, të vogla, të rrezikshme, më pak të rrezikshme, sfiduese, jo sfiduese, madje nëse nuk është sfiduese sa vendimarrja, ashtu kemi ne me qindra brenda ditës. Nëse një vendimarrje nuk të sfidon, atëherë mendo mira, do ta quash vendimarrja apo ti je një pjesë e një loje së përditshmërisë. Vendimarrje quhet ajo e cila të sfidon, dhe sa më tepër të sfidon, aq më i madh dhe jetë edhe ndryshimi. Nëse nuk të sfidon, atëherë nuk ka edhe ndryshime domethënëse. Sfide vogël, ndryshimi vogël, sfide madhe, ndryshimi i madh. Dhe në situata të tilla për ta dëgjuar zërin e brendshëm, që vendimarrja të jetë e formatuar mirë, të jetë kompakte, atëherë na duhet neve edhe mendja dhe shpirti. Por duhet qetësia. O unë sugjeroj, gjithmonë në vendimarrje të mëdhaja mos nxitoni. Nëse në vendimarrje, dhe këtu kam hasur edhe në mos pajtim, por në regull, se unë nuk doa të kem të drejt dhe nuk flas që të kem të drejt, unë flas atë që di dhe që e ndjej. Nëse në vendimarrje, qëfar do që të shfaqet nëzitimi, e të thua, po, më shpejt se të më hikë kjo mundësi, edhe nëziton, dije se mendja të flet. Kur flet shpirti, ti je i qetë, je i busqeshur, edhe e merë një vendim me komoditet, sepse ajo që është dedikuar për ty, nuk të hikën asnjëherë. Njerëzit kanë frikë, o, të më hikë mundësia, qëfar dhe bojë? Jo, mundësit vinë dhe shkojnë, ti ngelesh. Dhe sa më i qetë të jesh, sa më i përmbajtur, dhe në të njëjtën kohë sa më i zgjuar, ti të jesh më adekuat që të sjellësh edhe vendimarrjet më të mira në jetë. Nuk shkojnë vendimarrjet me nxitim, sepse mund të bëjnë shumë dëm. Pra me pak fjalë, ta që mirë në lidhje me këtë. Yes, pra gjithë çështja çelësi sekret është pjesa e qetësisë. Qofse ti do të bësh një vendimarrje të zgjuar, qof personale, qof profesionale, apo qof do që të dëgjosh, heqësh frikën apo të dëgjosh në brezën, fjala kyçe qetësia, po ke qetësinë je në rregull. Shiko, Sheki, pyetja e dytë është që kam ndjekur disa trajnime ose disa po trajnime të meditimit, mirë po nuk kam me ty madje, Oksana na falenderon, thot, a ka ndonjë mënyrë
ci të futem në gjendje sepse nuk arrit do të futem në gjendje. Do të thënë, ka shumë njerëz që mundohen të futen në meditim, por nuk futen dot. Nuk e di, a është kjo një rast specifik? E ka vetëm ky personi problemin apo të ndodh shpesh njerëzve? Lajert, mos qesh, se nuk e kam për ty. Shiko, meditimi është meditim. Nuk, teknika është ndryshe. Po, në rregull, pa marak. Shiko, meditimi është meditim dhe është i njëjtë, nuk ka ndryshim. Është një gjendje mistike, pamendje, një qetësi totale. Ndërsa teknikat janë të ndryshme. Dhe nëse nuk arrin të futet në meditim, atëherë aty ka sforcim. Shiko, dhe nuk ka teknika e përshtatshme. Meditimi është si gjumi. Ti nuk mund ta nxitosh gjumin edhe do futem në gjumun, po ti duhet të bësh disa gjëra para se të zë gjumi. Tani unë duke folur me juve nuk më zë gjumin. Okej? Okay? Po çfarë duhet të bëj? Unë duhet ta lejoj të më zë gjumi. Për ta lejuar të më zë gjumi, duhet të shkoj te krevati, të veshi ato pijamat, të fiki dritën, të bie në krevat, të mbili syt, të qetësoj frimarjen, dhe dal nga dal, dikur, zë gjumi. Okay. Qa do të thotë kjo? Unë u pregatita, gjumi erdi. Unë nuk e bëna gjumi. Meditimi është njëjtë. Ti pregatitesh, ulesh komot, e akomodon trupin, në një vend të qetë, ku nuk të kesh zhurma nga jashtë, mundësisht, më të shpërqëndrojnë, i mbyllë sytë, përqëndrohesh tek frimarja jote, ose te frimat e hundës, ose te barku, dhe e percepton këtë. Dhe nuk prej ata zgjot, i merresh vetëm me këtë. Dhe duke e bërë këtë, unë nuk them dhe bësh meditim, po them do të zën meditimi, ajde dhe vijet e këti, do të zën. Ti nuk e bërë, një lëj si gjumi, dhe as kush nuk mund të tregoj kur vjen meditimi, apo kur vjen gjumi. As kush nuk e din kur të ka zën gjumi. Nuk mund të tregosh, nuk do të tregosh as kur të zën meditimi. Kur mendon të gjesh, se ha, a medituar të një, a erdi meditimi, ha, qëfar u bo, as një, pa pritshmëri, pa gjikuar mendimet, pa bleshësuar, thjesht i. Dhe në atë moment, madje si fillestar, që herën e parë, mund të futesh në gjendje meditative. Ku e humë ngjesinë e trupit, ngjesinë se ku gjindesh, thjesht je pezull dikundi i lehtë, si një penda e një shpeze, ndihesh jashtëzakonisht komot, edhe rrinë në gjendje. Do me thonë, nëse do sforcohesh ta bëj meditimin, hajtë të ndodhë, atë atë nuk ndodhë, një lloj si me gjumit. Meditimin dhe gjumi janë di komponente të familiarizuar. Ajo që blenë për gjumin, blenë edhe për meditimin. Po njerëzit e meditimin thot, hajta bojën shpejt-shpejt edhe shofë qëfar të ndodhe. Jo, tuj do t'a lejoj që të ndodhe, do t'a pres. E pret. Nuk i thua, hajte, hajte, e pret. Akomodon trupin, i mbyll syt, përqëndrohesh tek frimarja, sigurohesh frimarja që jetë e thellë, e pas sforcuar, vjen një mendim të i le mendimet shkojnë si rehet në qilë, vinë nga një naon shkojnë nga tjetra, dhe duke u përqëndruar tek primarja, komot i relaksuar, trupi i relaksuar vetë vetë ju, në një moment ti e kupton se je futën në një gjendje pa e ditur vetë, ashtu si që nuk e kupton se si futesh në gjumë. Derën e gjumit nuk e një faskush. Derën e dhomës gjumit po, po derën e gjumit jo. Shtu është edhe me meditimin. Po nëse këtë gjë... Gjithë kush mund të meditoj. Po është dhurat nga Zoti. Po dhe? për t'i bërë mirë vetës. Dhurat nga Zoti për t'i bërë mirë vetës. Shpirtit, po, mendjes, trupit. Dhurat nga Zoti, shumë vërtet. Por nëse nuk ja del... Ajo që vlen për gjumin e rrit, vlen për meditimin. Këto persona që kanë pas problem në fillim edhe pastaj e kanë mësuar, vjen me praktik apo me strat? Praktika e duhet, shikoa, nuk ka atë meditimi një staj, duhet t'i kaq meditimet, bësh edhe, që në herën e parë, këtë që e sqarova unë,
po ta bësh si duhet që në herën e parë, kushtimisht ti nuk e medituar asnjëherë dhe e bën, atëherë më njëherë ndodh meditimi, e lejon që të ndodh. Një lloj si për gjumë, sepse dikush ka fletë 30 vite, dikush flen është 40 vjeçar, dikush 20, dikush 50, nuk luan rol, nuk mund thotë ki 50 vjeçari e he, unë kam më shumë përvojë gjumi se sa 10 vjeçari, unë e përvetsoj gjumin më mirë. Nuk ka përvetësim gjumit, as meditimin. Meditimi ndodh, mund të ndodh tek fillestari, mund të mos ndodh edhe tek i avancuari sepse e merr mendja përpara. Kjo që gjithmonë mund të meditohet nëse zbatohet në mënyrën e duhur. Dhe mënyra e duhur dhe në fakt bazike është ajo që përmenda më parë. Primarja, përqendrimi i vëmendjes tek primarja, komoditeti i trupit, lejojmë që trupi të relaksohet, mendja fillon pastaj vetë të qetësohet, nuk i gjykoj mendimet, as nuk i vlerësoj, i shikoj një lloj sirejet në qiell që vijnë nga njëra anë shkojnë, unë vetëm jam dhe për mos më marr mendja përpara, kthehem gjithmonë kur lidhem pas një mendimi te frymarrja. Dhe kjo zgjat disa minuta dhe në një moment caktuar ti nuk ka të merresh më fare me mendjen ose mendja nuk merret fare me ty dhe ti je në meditim. Dhe pastaj dikur kthehesh përsëri te trupi. Mendja fillon Super. Ok, mjeshtër, edhe Wow. Ok, edhe pyetja Po. fundit, e di që duhet të ikim, do ta mbyllim, edhe pyetja fundit është të faktikisht të pyetja ta kam bërë edhe unë. si Po. koncepton Sheki, mjeshtri joni me ditë, si e koncepton Zotin? Çfarë është Zoti? Si e koncepton? Zoti është një fuqi absolute në formatin e tij apo në ndërtimin e tij një energji, është një inteligjencë universale, nuk ka formë, nuk ka vend ku ai qëndron, nuk është në qiellin e 7 dhe Zoti nuk dënon, nuk ndëshkon, nuk është prej atyre që merret me ti çoj njerëzit në parajs dhe në ferr, ti ndëshkoj, ti gjek me zjarre, ku ta di unë çfarë, jo, nuk ka ndjenja si që ka njeriu, Nuk ka Zoti nuk fe, nuk është acarohet, nuk feja. gëzohet, nuk valzon, jo, nuk ka, s'ka feja të bojë me Zotin fare, feja është në kërkim të Zotit, dhe feja ka bojë një gabim si pas mendimi tim, e ka nxjerë Zotin nga zemrat e njerëzve, e ka fut në përkisha, xhamia, sinagoga. Nuk ka vendi Zotit në mes të mureve, Zoti është, shtëpia e Zotit është zemra e njeriu, ndërsa natyra e Zotit është dashuria. Zoti është dashuri ose dashuria është Zot. Zoti ka të bëjë me dashurinë, dhe nëse ti ndihesh i acaruar dhe ndjen urrejtje, ti je shkëputur nga energjia e Zotit. Domethënë ke ndërprer raportin me burimin. Sa më shumë dashuri të ndjesh, aq më shumë vlen ta kuptosh si indikator që ti je në energjinë e Zotit, në energjinë hinore. Në mes neve dhe Zotit nuk ekziston ndarja. Madje e çdo njeriu kur ti shikon në sytë ti pa gjykim, pa vlerësuar, ti je me dashuri, do ta shikosh në Zotin, pra në sytë çdo njeriu që ti nuk ke paragjykime, nuk ke vlerësime, interpretime dhe gjëra të tilla. Zoti është gjithkundi. Është një inteligjencë universale dhe ka ligjet e tija që funksionojnë në mënyrë të përpikë. Ndërsa për mua, feri dhe parajsa nuk ekzistojnë, janë një gjendje vetëdijes, ti çdo moment mund ta bësh parajs dhe pak më vonë të njëjtin moment mund ta shëndrosh në ferr. Është çështje e perceptimit, e interpretimit ton dhe imazhit që krijojmë për veten, për jetën, për të tjerët. Pra, Zoti është gjithfundi, nuk ka formë dhe as ka gjini, as që është një energji e pastët dhe është dritë dhe dashuri. Kaq mund të them për Zotin. Mirë, besoj që e kene morë përgjigjen, po? Okej. Mirë, tash mos futemi më thellë, sepse kjo është thjesht një takim kështu për më shumë për më thellë, mund të lëmë një takim me Shekin, edhe mund të lini, Sheki është
Është shumë i zënë në punë, po është i prekshëm. Pra në qëse ti dëshiron të shtakim, a i mund të ketë konë, që mund të gjej konë për ty dhe mund të lini një takim në Zoom, edhe mundet që të zhvilloni dhe ndë një seancë meditimi së bashku. Mirë, mjeshtër, të falenderoj shumë për pyetjet dhe për përgjigjet e mrekullueshme që na dhe. Unë më duhet të bëj edhe një njoftim të fundit, pra me datën 23 dhjetor, është eventi Mendon Ndryshon Fiton nga Ermal Mamaqi, eventi zhvillimit personal që ka transformuar mira jetë njerëzish. 2 dhe 3 dhjetor. Kush është interesuar, është i mirëpritur që të shkruaj tek grupi jonë i WhatsAppit, edhe pastaj neve do t'i shkruajmë në personal edhe mund ta ndihmojmë që të marrë bileta, megjithëse pashë ishte sold out, po që do ta gjejmë një mënyrë se si ta zgjidhim. Mjeshtër, nuk e di, blash në një pyetje pa thënë ose ke diçka të fundit për të thënë përpara se ta mbyllim? Ok, interneti nuk ishte në anën tonë sot, ishte mjeshtër në anën tonë. Mjeshtër, tani erdhe. Përpara se ta mbyllim, ke dëshirë që të flasësh diçka të fundit përpara se ta mbyllim? Ok, e kuptoj. Po, me kanë si, do them di tre gjëra. Dy pjeqet më të rëndësishme në jetë. Për të marrë përgjigje nga këta pjeqe, do të dim di gjëra. E para, këta pjeqe, përgjigjen për këta pjeqe nuk mund të na jap askush në jetë. Dhe ju mendoni vetë tani. Sa... Ok, pat një ndërprerje. Po, po. Dy pyetjet më të rëndësishme. Po të gjohemi? Po, po të gjohesh. Po të gjohemi tani? Po, po, të gjohesh. Shiko, unë them më mirë fi... Po të gjohem tani, ok. Ajo që të e të them, shkurtimisht. Aha, okay. Fike video që të dëgjohet më shumë zëri. Fike video që të dëgjohet më shumë zëri. Ok, tani të gjohëm, apo jo? Yes. Ok, done. Atëherë, di gjëra. Di pjetje janë shumë të rëndësishme në jetë. Ajë për të cilin nuk janë të pjetje, të rëndësishme, ok, atëherë nuk ka nevoj që të meret me meditimin, të meditoj, apo të eksploroj vetën. Pjetja, kush jam unë, dhe pse jam këtu? Për çfarë ke lindur ti? Pse ke ardhur këtu që të 70-80 100 vite. Pra, kush jam unë, këta di pjetje, duhet ti të ju apësh përgjigje. Nuk mund asnjë njeri në botë, në planet të t'jap përgjigje ti, se kush je ti dhe përgjigje në këtë pjetje ti duhet t'a japësh vetë. Dhe tani, e dita, ku të t'a gjej përgjigje? Vetëm në përmjet meditimit, në përmjet heshtje dhe qëtësi, në heshtje dhe në qëtësi do të kuptosh se kush je ti dhe pse ke ardhur në këtë planet. Për ndryshe, mendja nuk mund të të tregoj. Nuk është përgjigje që vjen nga mendja, por është përgjigje që vjen nga momenti kur mendja jote qëtësohet. Kur i pyet njerëzit kush je ti, thot jam Sheki Huseni, shqiptar, medituës, si përmarës, kjo... Po ti heqin kretë to, kush jeti? Se ke ardhur këtu? Për qëfar je? Për qëfar zgjohesh ti në mëngjes? Vetëm për të harxhuar oksigen? Qëfar është qëllimi jot? Dhe këtë do të gjenjsh vetëm kur do të qetësosh mendjen, për ndryshe jo. Kështu që ju uroj kënaqësi juve në meditim, besoj se shumica meditojnë, dhe pandere që ekzistoni, ju shtop drita dhe Zoti ju bekoft. Faleminderit, faleminderit mjeshtër, faleminderit. Natën e mirë dhe shikohemi më vonë. Lini komentet tuaja te grupi joni WhatsAppi, çfarë ju pëlqeu dhe çfarë do donit më tepër. Mirupafshim. Natën e mirë. Natën e mirë, natën e mirë. Namaste, namaste.